Pas suksesit të pamohojshëm, të dygësht mjalt. Pas gati 5 vitësh, erdhe edhe pjesa e dytë e këtij filmi. Vimi tërë Malma Maqit u mbajt edhe në Prishtinë, ku producenti dhe aktori ishte i praneshëm duke pritur të fillonte ajo se çka kishte pregaditur me aq dashni për shikuesit e tij besnik. Ai u shpreh se në Kosovë ndjehet mirë si në shtëpinë e tij, po ashtu i tregon për shtypjet për dygësht mjalt. Dygësht mjalt 2 është një film që ka një dinamik të fortë. Besoj që është shumë e vështirë për të parë Instagramin gjatë kohës që shikon filmin, se e di që shumë njerëz kur shohin filma në kinema shohin Instagram, por kjo nuk ndodh me këtë film dhe besoj që do të jetë edhe ky një rekord tjetër në industrinë tonë. Ju ka qen bashkëpunimi me Elvana? Po, po është. Pikërisht ku është më pare, pse s'është me ty? Elvana po vjen sepse nuk e di sa ndodhe ke Valdrini, po ju thye pak taka. Mos ja thoni këtë. Na i thoi na për mësysh. A, mësysh, po, po, i morit ligat ajo taka. E, bashkëpunimi me Elvana është gjithmonë një knajsi, si gjithmonë Elvana vjen me atë all in, që futet me gjitha, nuk le asgjë mangut, dhe mënyra se si ajo bën aktoren, për një moment konfuzon dhe ti harron që ajo ka qenë ose është këngëtare. Gjë që unë nuk e pëlqej shumë, sepse më pëlqen më shumë si këngëtare, si aktore se sa si këngëtare. Të turpshme për një burr të dali me bark për jashtë, sidomos kur ka bark dhe nuk ka një trup të bukur si Robert Berisha, dhe të laj makina në rrugë. Ai bie kjo që atë nuk do të shohim më si urdhëheqës emisionash. Jam all in në kinematografi dhe në trajnime, kështu që nëse prisni emisione, mos prisni. Pjesë e dygësht mjalt ishte dhe Elsone. Unë nuk jam aktor profesionist, nuk është profesioni imi vërtet. Ishte si rastësi se si uftova ta luaj rolin. Dhe realisht urojt mos më shani, sepse u thashe dhe herë, nuk është profesioni imi vërtet. Por edhe mund tjetë me të ardhmen, nëse ju me doni, mund ta bëj profesion. Qose më shani do e lë me kaq. Aktrimi nuk është fare i lehtë, sidomos për një person që nuk është profesionist në këtë fushë, por për mua ma kanë bërë shumë të lehtë, jo vetëm Mermali dhe Elvana, po dhe gjithë kasti aktorët e kasti që kemi, sepse kemi një larmi fantastike aktorësh. I ftuari zbuloi diçka interesante. Këtë rol që kam bërë unë do ta bënte ishte për ta bërë Lerin Destani, një mik i imi shumë i shtrenjtë. Shumë i mirë dhe e di që si që thonë anglezët kam këput shumë të mëdha për të veshur, por me që blerimin nuk e arriti dot, sepse kishte një film tjetër një njëjtën kohë që po bënte xhirime. Bukur. Në premier u shfaq edhe protagonistja kryesore Elvana Gjata. A te priti kamera në zëm. Po vonojnë me gjithmonë i kemi këto probleme, jo flokët, jo grimi, kësho. Jam shumë e gëzuar dhe emocionuar gjithmonë sa që rikthehem në Prishtinë. Prishtinën e zemrës time, edhe me zi o presë që gjithë ta shikojnë filmin. Nishi apo dyshe, cilin e gjete vetën më mirë, ndoshta këtu ke qenë më e pregaditur dhe ke di që audienca ka më të pritë super mirë? Ti, do në gjishtat njësoj, se unë njësoj dua. Të dy janë shumë të mirë, të dy kanë pasi eksperiencë shumë të mirë me filmat. Dyshi është më dinamik, mendoj që do t'ju shkaktoj më shumë të qeshura. Cili ka qenë momenti më fani dhe nanën tjetër të medaljes më i vështiri për të bërë? Gjatë filmit? Po. Interesante. Ka qenë, nuk të feja e vështirë, për të feja e letë, ka qenë shumë e letë pjesa ku unë Raf Ermalin. Ka qenë një kënaqësi shumë e veçantë edhe e kam shijuar shumë. A ke mendu në herë me lonë muzikën me ju fut aktrimit më i motër? Si thua, zalë muzikën? Unë e thom jo për të të do ndodhi asnjëherë, po mendoj që do ta prek më shpesh pjesën e aktrimit në film. Ça do ketë radhës në muzikë? Do të ketë shumë projekte shumë të mira, nuk dua të zbuloj shumë, po do të ketë një vit i pasur plot me muzikë. Kush të ka shoqëruar sot? Po ne mora. Po ja, është menaxheri, është asistente të Termali po pret atë erdha. Si qëndron Elvana në raport me privatësinë? Në raport me filmin jemi sot. Faleminderit, jesh një shumë e mirë. Thank you.